Ku ata një për të folur për politikën, do të kemi Ervin Koçin në studion e dita e jonë për të na bërë pak një analizë të ngjarjeve më të rëndësishme. Edhe konkretisht le të ndalemi fillimisht besoj mirëmëngjes në ratë parë vini. Tek zhvillimet e të hënës, besoj ato kanë marrë edhe fokusin. Edhe tek kjo rezoluta antikorrupsion që është miratuar le të themi me votat e socialistëve, me vetëm votat e socialistëve. Çfarë është kjo rezolutë? Nëse mund na e përmbledhësh pak, sepse është bërë një debat shumë i madh, duket nga një çështje teknike, por që gjithsesi përpiqemi ta kuptojmë. Kishim edhe kryeministrin pas sa kohësh në parlament. Si muaj. Nuk më kujtohet ata fiks, por kishte shumë muaj që nuk ishte i pranishëm sallë që të mbante fjalime, do të ketë ardhur, po jo që të kishte, mund të themi, rolin e protagonistit në fjalime në sallë në kuvend, ishte një rol të cilin e kishte deleguar ministrave. Sa i përket për rezolutës, ishte një nisje e paraemëruar që në datën 7 maj nga ana e vetë kryeministrit Edi Rama, në takimin e famshëm në kryesinë e kuvendit, ku shpalosi programin e qeverisë antikorrupsion, që duhet ndryshuar disa nisma ligjore, duhet ndryshuar disa akte në mënyrë që vendi të jetë më, më themi, proaktiv në luftimin e korrupsionit, po sigurisht duke lidhur edhe me procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ky është një proces i cili ka ardhur pas mbylljes së gjithë skriningut ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, janë konstatuar disa problematika në legislacionin shqiptar, këto problematika tashmë duhet ndryshohen. Sigurisht kur vinë të tilla gjëra, sidomos me kërkesë ndërkombëtare, pse jo mos ta politizosh, ta përkthesh në kapital politik, është diçka normale në klasën politike dhe qeveria më saktë majoranca e përktheu në një rezolutë të cilën do të pasohet me ngritjen e komisionit të posaçëm parlamentar, besoj se ditën e sotme ndodhet një nga pikat kryesore që do diskutohen në parlament. Sigurisht edhe fjalimet që mbajtën në sallën e kuvendit duke se tregojnë që palët janë të ndara, nuk janë të, më thimi, pikat përbashkëta. Duke parafrazuar zotin Rama, deklaroi që kjo rezolutë nuk e prek drejtsinë, nuk e prek SPAK-un, dhe ata që cilët kërkojnë të mbrojnë SPAK-un në parlament janë ata të cilët e sulmojnë SPAK-un në fakt. Vini kjo rezolutë apo ky komision që do të ngrihet, kë do të monitorojë, do të ketë para institucionit e drejtësisë, do të jenë situatë më të madhe, do marrin në shqyrtim të gjithë legjislacionin shqiptar. Të gjitha problematikat që kanë ndalë nga procesi screening, që nga ligje mund të themi të rëndomta, mund të konsideron të rëndomta, për shumë mbletaria, peshkimi, për cilat Bashkimi Evropian ka, mund të themi, ato kriteret e veta, deri tek, mund të themi, ligjet e rëndësishme, apo ato që cilat kanë impact më të madhë në publik, si që janë, mund të themi, kodet, apo mund të ketë edhe një prekje të një ligjit të drejtësisë. Sigurisht kur flitet për këtë të fundit, është ajo e cila krijon më shumë impakt te qytetarët, pasi drejtësia, reforma e drejtësisë, paktën që nga viti 2016 është kur fjala gjithë artikulimin publik, reforma e drejtësisë do të sjellë, mund të themi, do afrojë Shqipërinë Bashkimin Evropian, ka që disa premtime të cilat janë bërë. Sigurisht në moment kur besueshmëria e qytetarëve ndaj institucioneve të drejtësisë me kompetencë ndaj SPAK-ut është rritur, të flitet për të ndërhyrë në rolin e SPAK-ut, sigurisht që krijon një impakt negativ tek qytetarët. Ndaj është përdorur si artikulim më së shumti edhe në parlament, më sa nga opozita për të akuzuar majorancën. Po pra, që do të se nëpërmjet kësaj ju kërkoni të bëni të spaku. Por nëse referohemi fjalës së zotit Rama, ai thotë që jo. Tani mbetet për parë se si do të shkojë. Kush do ta drejtoj këtë rezolutë antikorrupsion? Do jetë një komision i përbërë nga një mëdhenëtar i cili do të qyrtohet, më sa pritet të qyrtohet në seancën e sotme, pasi si pikë është në rendin e ditës për të diskutuar, pika 7 mos ka bërë në rendin e ditës. Ndërsa emrat nuk i ka dërguar ende, më themi, palët, nuk i ka dërguar së partijet demokratike, cilë e ka shprehur qofta jo zyrtare, qoft grupi parlamentar, duke se kanë gjithë pikë përbashkët, të cilët e kanë bojkotuar këtë proces, duke nënvizuar që nuk do të, nuk e votuan rezolutën, dhe automatikisht nuk kanë quar asë emra për të bërë pjesë këtij komision të posaçëm parlamentar. Është e vërtetë që zoti Gjafaj përflitet që mund ta drejtojë këtë? Është përfolur që në fillim zoti Gjafaj mund t'i atribuojë një rol, më themi, i dytë në një proces të rëndësishëm reformativ të vendit, ka qenë në kryet komisionit të posaçëm për reformën e drejtësisë, mund vendosë në kryet posaçëm të këtij komisioni. Është emri më i përfolur, më themi, edhe ndërmjet vetë socialistëve, por gjithsesi është një vendimarrje e cila do të takojë parlamentet. Por më pak më parë besoj se do të qyrtohet sot pasi është pikë e renditës,
Por është një skenar e cila mund të hiqet nga renditjet për të dhënë më shumë kohë palët për gjithë dalë. Nëse as nga palët e opozitës nuk do të merrte pjesë dhe nuk do të pranonte të bësh pjesë e këtij komisioni, do të funksiononte gjithsesi? Struktura e komisionit është me 11 anëtar, 6 majoranca, 5 opozita. Çfarë do thotë, vetëm me anëtarët e majorancës mund ngrihet, mund të vazhdojë puna, po sigurisht nëse do të shkojmë për miratimin e akteve në parlament do kërkohet bashkëpunimi me palën tjetër, sidomos kur bëhet fjalë për ligje me shumicë cilësuar, të cilat Partia Socialiste nuk i ka. Kështu pse abstenoi rithemëlimi i tij? Besoj se mali i qëndrim, më themi, gjeti të mesme të artë midis dy qëndrimeve ekstreme në grupin parlamentar. Konsiderojmë mesme të artë pasi një pjesë e rithemelimit është kundër, një pjesë tjetër është që të bëhemi pjesë, mos ta bojkotojmë, pasi edhe nësë i referohemi të shkuarës, Partia Demokratike ka bojkotuar disa procese, Komisionin Posaçëm Parlamentar për reformën administrative territoriale, reformën drejtësie ka bojkotuar disa herë ikte vinte nga komisione dhe procese tjera. Dhe finale ka shkuar ka miratuar aktet. Dhe duke marrë konsideratë këtë historik, disa mendojnë që duhet të jemi aty, paktën për të bërë edhe oponentë opozitare në Tryezë. Disa tjerë ishin absolutisht kundër, nuk bashkëpunohet me zotin Rama, dihet se është shkëlqim radikal. Dhe për të gjetur këtë mesmetar, vendosen të abstenonin, pra mos ta refuzonin me votë, se nëse ti refuzon me votë për rezolutën, politikisht çfarë morali do të kishe për të çuar më vonë anëtarët? Po, çfarë? E abstenojmë, e shohim disin distancë dhe mbas në 2 javë, 3 javë. Dhe zoti Basha kishte një ndërgjendje, por zoti Basha është disi, më themi, më i pozitë më të vështirë, pasi zoti Basha nuk është se ka pesh vendimarrëse për të caktuar, mund themi, pjesëtarin atë komision parlamentar, pasi ndahet ndërmjet grupit parlamentar, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Zoti Basha e dim që ka vulën e PD-s, por nuk ka drejtimin e grupit parlamentar në kuvent. Më bërë përshtypje në fakt edhe një debati zotit Bardhi me zonjën Elisa Spiropali, që shumë interesant, kush jeni ju? I drejtoj zonjës Spiropali. Edhe bëri edhe përshtypje kjo tjetër, ajo që thot Kristi, pastaj edhe Rama që e publikoi në rritet e tija atë retorikën e Spiropali. Sigurisht ishte një pyetje me iden kur vinin në parlament kërkonin mbrojnë Spakun, ndërkohë në darkë lideri juaj mbrëmje akuzon drejtuesin e Spakut. Ndaj ishte kjo pyetje, kush jeni ju? Me iden kë përfaqësoni, cilën nga dy qendrimet e Partisë Demokratike? Dhe në politikë, pak të në parlament, kemi parë që fjalimet tila, themi marë një vëmendje veçantë edhe tek publiku, aq më shumë kur ato, mund themi, kurohen deri në detaje dhe në mënyrën se si duhet artikuluar në sallën e kuvendit. Por sigurisht, një shprehje e tillë ngjalli dhe reagime ndërmjet grupit parlamentar Partisë Demokratike, dhe zoti Bardhi duket se, themi, pati atë reagimin e tij, duke analizuar që unë jam grupi parlamentar, ju jeni ata që keni qeverisur apo keni pasur në grupin tuaj disa element duke përmendur dhe emra zotë Arben Toka dhe zotë Arben Rahman Raja, të cilët, më themi, së fundmi duke se kanë qarkulluar dhe sa i përket, më themi, aksioneve të Spakut. E me qënë se përmende edhe liderin Ervin gjithë ditëve të fundit, kemi parë edhe një shpalosje të programit politik, pikat për në fushatën e ardhshme. Çfarë domethënie kanë ose le ta themi si duken sytë e qytetarëve kur këto pika prezantohen për shembull nga një Skype? Ndërsa ti që ndronë në arrest shëtia. Nuk do t'i konsideruar pika reale të programit, pasi zotë Berisha është vetë koshendit cili nuk është në pozinë ti më të mirë të mundshme për qenë ende lider. Këtë do t'a pranojmë. Zotë Berisha është dritë fundit, më të themi, edhe mandatet ti si deputet, pak në kuvendi Shqipërisë ka dhënë sinjale që këtë munges gjatyre muajve zotë Berisha ka konsideruar munges parë syet. Ama është po veta i që del edhe i prezenton. Qka do të thoshe që shumë shpet zoti Berisha dhe mund të mbas mandatin e deputetit, pasi plëcot e i 6 mujori famshëm. Dhe logikisht duke humre mandat e deputetit, duke qenë sërisht në arrest shpije, nuk e se kema atë impact. Edhe vetë nëse do të shkonim pas dite për pas dite e ka rrugisa shpresës, do të shofim që mund themi dhe entuziasmi njerëzve, nuk është si që jafte para apo muajnë e para. Ka ardhë në rëmje. Dhe normalisht duke vazhdon protestohet për ditë, çdo mbrëmje ditë. Prandaj them, e ka humbur atë peshën që kishte në fillim, atë, mund të themi, impaktin që kishte tek qytetarët. Dhe zoti Berisha e ka kuptuar këtë, dhe daljet e tij në, mund të themi, nga balkoni i shtëpisë, sigurisht bëhen për të treguar që unë jam këtu, jam lideri i rithemelimit, jam lideri i këtyre deputetëve, qendrimet e mia janë këto, por në finale, besoj dhe i vete ka kuptuar që nuk është në pozitën ti më të mirë politike për të, më themi, pasur sërishë një të impact që ka tek
tek qytetarët. Aq më shumë kur mund themi e ka edhe të vështirë që dalit bëhet shpalosje programi konkrete dhe jo vetëm mund themi disa biseda të regjistruara me telefon për të transmetuar më pas. Me ta të kemi parë që gjithmonë më shumë zonja Maltezi, pra e bia e zotit Berisha, gjithmonë më shumë ato dalit e saja dhe me faktin që nuk e mohon asnjëherë që do të dëshironte të drejtonte Partinë Demokratike, por nuk është e shpritur me një entuziazëm paktën kjo lidhje me to nga ndërkombëtar. Edhe sidomos nga ndërkombëtar. Edhe pse jo. Ka, pra, mendoj se kjo është lexohet në strategjinë. Ka një analist të dyfish në këtë pikë. Zoja Maltezi është po ashtu e dizegnuar në ngrada si punë zotë Berisha. Që është ajo bashkë me fëmijët. Dhe logikisht... Që këtu, që në nisi... Nuk është se ka një përkrajt madhe nga ana e, më themi, ndërkombëtarëve. Pase nëse flasim nga ana e deputetve, nëse të ndojecim me, më themi, me rolin e trashgjimis, me mitin e trashgjimis, qëfar demokracie do këtë bënda për dësë kur pozicionit trashgohet. Logikisht, një forcë politike cila, më themi, vetë Zoti Berisha, që u rikthye në krye të Partisë Demokratike, u rikthye pas një procesi demokratik, nëse mund ta quajmë kështu, turi foltoreve, etj, u bën zgjedhje, dhe ti të dalësh direkte të më themi, ta pasosh stafetën tek vajza, sigurisht që nuk shkon. Sigurisht Zoja Maltezi ka gjithë të drejtën e saj që të kandidoj, ka gjithë drejtën e saj që mund të aspiroj, por ndonjëherë do duhet edhe që të, më themi, të bëhet një pauzë për të parë, më themi, drejtimin Partisë Demokratike në një figurë tjetër, cila do qoftë ajo që zgjidhet anëtarët e saj. Nuk pa parëgjikuar asnjë lloj emri. Paktën në kundërshtrimin tim nuk do ishte mirë kjo roli i trashëgimisë politike. Nuk e kemi pasur në kulturën tonë. Greqia e ka si vend, nuk është se ka, nuk do të mohuar. Nuk është një gjë, mund të themi, herezi që trashëgohet, por ne nuk kemi një demokraci të konsoliduar në të parë. Duke sikur lëvizë gjithmonë edhe këtë një tatuira pastaj edhe ëh sikur aq tepër pastaj me Zoti Berisha ja trashgo zënës Maltezi, Zoti Meta i e pam çfarë ndodhi me zonjës Kryemadhi pastaj rimori sërish vet, pastaj në cedesim këto pika çfarë demokraci do kishin partitë politike shqiptare në sy të qytetarëve. Po Partia Socialiste kujt ja trashgon? Vështirë deni datë shumë e largët se kur do të dalë një kryetar i ri. Nëse do ecim me sondazhet, pak më me perceptimin publik që Partia Socialiste vjen të jetë pozitë dominuese për zgjedhjet elektorale. Dhe Partia Socialiste ka statut një pikë që nëse fitojnë zgjedhjet nuk ka nevojë. Po pse nevoj... është kjo Arvin, është për meritën e tyre, për forcën e tyre apo për gjendjen e Partisë Demokratike? Gjithë nga pak. Nuk duhet mohuar as merita Partisë Socialiste, nuk duhet mohuar që është një makinacion elektoral i mirëfill, nuk duhet mohuar merita atyre që punojnë në Partinë Socialiste, diku që akuzën si patronazhist, disa si aktivist, tjerë e tjerë. Patronazhimi është një element i cili në vendet perëndimore funksionon krejtësisht lehtëshëm, madje ka dhe kompaninë të cilat mund i kontraktosh për të patronazhuar një zonë caktuar të qytetit, për të bërë sondazhet tuaja, tjerë e tjerë. Varet se si përdoret Shqipëria çështë tjetër, por paktën si koncept, patronazhimi nuk është një herezi e madhe. Dhe duke pasur një strukturë të tillë mirëfilli që punon gjatë gjithkohës, duke pasur, më themi, dhe krizën që kanë dhe rivalet politik, e favorizojnë si subjekt për qenë, më themi, pozita dominuese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, të cilat, më thonë drejt, nuk është janë fort larg. Dhe 8 muaj do të zgjedhin. Absolutisht, edhe fushata duket sikur ka nisur nga njëra. Sigurisht që ka nisur dhe tashmë duket se palët po hedhin më shumë, më themi, po testojnë edhe peshën e elektoratit të diasporës, në kemi parë duhet e zotit Rama dhe qofim nëse, më themi, do të gjejmë vullnetin për të mundësuar dhe votimin nga jashtë vendit për gjithë bashkë. E fundit vind, situata e kryetarit të bashkisë si është, mes protestave dhe daljeve publike të rralla, le ta themi. Duhet të ato molotov për të rikthyer një bisedë që kemi bërë bashkë në studio, në fillim kur hodhën molotovët e parë, që pam atë skenën që polici largon në sekond molotovin, shpërtem, kam pas qasjen që do të marrë masat, vetë policia nuk mund të nxjerrë persona të, më themi, të papajisur mirë në gjëra të tilla. Tani duhet të them që edhe Partia Demokratike, organizatorët e tubimit nuk duhet t'ia lënë ato në dorë personave jo të përgjeshëm. Për mos të pa përgjeshëm jo të përgjeshëm. Ishte një moment i vështirë atje për një moment, ëh. Përveç se ishte një moment i vështirë, u rrezikua seriozisht dhe realisht jeta e personave në protest. Krahas kësaj, ne shohim që janë për herë pothuajse një individ të cilët hedhin tymuse, hedhin në themi molotovët, dhe vetë Partia Demokratike do duhet gjejë një mënyrë më kreative nëse do të protestoj paktën bindjen time për të mos rrezikuar dhe cënuar jetën e askujt i cili ka dalë për protestuar. Çdo njeri në një vend demokratik ka drejt protestoj, qoftë edhe i vetëm,
policia do duhet garantoj sigurinë atij që proteston. Ndajesh dhe policia të ndonë se shofin që të mëndë të përplasin, ish gardin, ve gardin, dhe kur ikën gardin, nuk futen brënda në parlament. Po sigurisht organizatorët e protestës nuk duhet që të cënojnë jetën e pjesëmarrësve, më themi, duke hedhur sende të tilla në mënyrë të jo të përgjeshme. Para gazetarëve pastaj që nuk diskutojnë. Nuk është çështje gazetarëve, është çështje qytetarëve. Nëse ti do të protestosh në Gudinës, ka 1001 mënyra kreative vezë domata, siç ishte protesta e parë që kishin, më thënë fruta perimet që godisin Bashkinë e Tiranës, duke simbolizuar dhe persona të arrestuar nga dosja 5D me frutat. Ndërsa tashmë shohin që po shkon drejt një ekstremiteti i cili në farë forme po cënon dhe sigurinë e atyre personave që shkojnë për protestuar. Çfarë pritet ndodhi sot të vim? Kemi parlament apo jo? Parlament kemi seancën, sigurisht nga pika parë ke pika fundi, duke se janë ato nga fundi që shkritë komisioni që tash pika numër 7. Ndërsa të tjerë pasen raportet vjetore, të cilat më themi fillojnë prezentohen në sallën e kuvendit. Sigurisht do të shifet pika 7, përmendë projekt vendimi për ngjitjen e komisionit posaçëm, pasi do shifet edhe qëndrimi politik nëse, më themi, opozita ka ndryshuar qasje sa i përket këtij komisioni. Okej, okay, mirë, ti do të jesh natyrisht duke raportuar për Faleminderit vini që ishe me ne sot në ditën jonë. Ditën mbar.